pëlqen. Unë u lava, erdha të flisja me ty. Ti shko lau, hajde fol me ne. Merr, merr, merr bukën ti. Ti lojtarja e fortë, e tregove veten mbrëmë. Mua mos më drejto bukën në gojë ti. Je dobët. E dobët. More një Pandorë, e shfrytëzove në maksimum duke futur në nominim Amberin. E, unë jam finale, ju a jeni akoma sot këtu. Unë jam në finale. Ku je po po? Unë ti ti dorën e parë duke. Unë Pandorën. Ti ke thënë para se marrë ku ka fituar Big Brotherin, edhe Range Rover e ke nga mbrapa. Juve jeni akoma sot këtu. Range Roveri gër gër Jeni ke vjet. Është edhe Ermal Çori dhe gjithë kolegët që të kanë dëgjuar që mund ta vërtetojnë. E dashur, shpikse, ti je manipuluese. Ti Big Brotherin e ke fituar, ti Big Brotherin e ke fituar Ma thuj dhe njëherë, ma thuj dhe njëherë, se flet vetëm vetë. Shko lau, shko lau. Ma thuj dhe njëherë, ma thuj dhe njëherë. Ti Big Brotherin ke thënë, e kam fituar pa ardhur këtu. Vjet ke thënë, më janë lutur për me ardhur dhe më kanë dhe më kanë thënë do të Në kë Big Brother, në kë Big Brother po thua? Për kë Big Brother? Për kë Big Brother? Për këtë vit? Për kë? Vitin që kaloi. Për vitin që kaloi. Për këtë vit çfarë do të kanë premtuar? Po s'më pëlqeu, doja më shumë, doja më shumë se aq. Shko lau. U kënaqe tani, doja çmimin e parë. O, tutse! Doja çmimin e parë, çfarë do të prandaj erdha? Ha, ça do? Do këtë? Amberin e fute në nominim. Çfarë do? Se je thjesht një Çfarë do? Po ku ke tru ti të llogarisësh lojën? Ti s'llogarit dot lojën. E, unë Fare. Mua jo jo jo, po ti s'llogarit dot veten tënde këtu. Shko, shko llogarit ti për mua. A e di si do dilni të dy do dilni fishek. Po, fishek do dalim. Të dy, të dy. Të dy fishek. As vetë, as po. në ëndërr nuk e beson. Po, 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 të dy. Dhe në ëndërr të dy fishek. Wow, fituesi të dy Big fishek. Brother VIP. E, mi bëj çik llogaritë e lojës sime, të lutem. Po ku ke lojë ti? E, mi bëj çik. Ti ku ke lojë? Ti puthe, ti erdhi Jozi, Po i ngjite Jozit. Ku e ke lojën ti?